E diskutojmë pak mbledhjen e fundit të KED-s, por edhe reformën në drejtësi në përgjithësi, situatën, si ndodhet drejtësia sot, institucionet kushtetuese, por edhe jo vetëm. Shtyllat kryesore të drejtësisë, të cilat me sa duket janë akoma pezull dhe nuk e dim akoma kur do të bëhen funksionale. Me Besnik Muçin, ish prokuror dhe po themi kandidati, i cili pritet të zvendësohet sot në gjykatën kushtetuese pas shkarkimit të tingave tingu. E keni ndjekur mbledhjen e KED-it sot? Unë jam faleminderit për ftesën. E kam ndjekur me dedikisht shumë shkurt dhe unë. Pa ndonjë interes të madh. Me të drejtën, pa ndonjë interes, pas një viti plot pothuajse nga fillimi i shkatërimit të gjykatës kushtetuese, kam qenë në datën 26 nëntor, nga kolegji posaçëm i apelimit, unë pothuajse kam humbur interesin plotësisht, përveç zhvillimeve personale që kam gjykatën e Strasburgut, por tani në cilësinë e juristit, qytetarit, avokatit, të lektorit të universitetit, natyrisht ndjek gjitha zhvillimet me shumë interes. Gjitha zhvillimet e situatës. Si të duket situata me formimin e gjykatës kushtetuese? Ka pasur shumë thirrje ditët e fundit, madje në mënyrë të përsëritur dhe nga ambasadori amerikane. Domethënë është vendosur një afat diku tek 6 javë për të plotësuar. Mendon që do të arrin këto 6 javë për të plotësuar gjykatën kushtetuese dhe vendet që kanë ngelur vakante? Megjithë këtë sorollatje. Nuk dua me thënë drejtën të analizoj këto zhvillimet. Këto mikrozhvillimet që ne të gjithë analizojmë dhe merremi për ditë, edhe ju në lajme dhe ne gjithë një tjetër, por unë tani përpiqem ta shoh reformën në një vështrim pak më larg dhe kam mundësi ta shoh dashi një vështrim pak më larg nga një aktor ose subjekt shumë i përfolur i kësaj tash të quajtur reformë. E si të duket nga ky këndvështrim i largët? Është vështrim dhe po mendoja sot kur po vija këtu dhe nga një shpëtimi i demokracisë shqiptare që u trumbetua reforma për drejtësinë në vitin 2016, po shndërrohet një problem permanent të demokracisë shqiptare. Pra ne sot, problemi kryesor që ka demokracia shqiptare është reforma për drejtësi. Sepse sot, demokracia shqiptare nuk funksionon. Sot, shteti shqiptar, demokracia shqiptare, nuk ka një nga tre dekët e pushtetit. Dhe një demokraci, juristi fillestar dhe çdo qytetar e kupton që nëse nuk funksionon një nga degët e pushtetit, nuk funksionon demokracia. Nuk funksionon parimi bazë demokracisë. Check and balance. Kontrollo dhe balanso. Pra sot ne kemi vetëm një pushtet, pushtetin ekzekutiv dhe pushtetin legislativ, që normalisht në shumicën e shpesh në demokracitë ose në vendet demokratike të sistemit ton parlamentar, sistemit parlamentar që ka Shqipëria dhe shumë vende të Evropës, përgjithsisht identifikohen me një forcë politike të dyja, por na mungon pushteti gjyqësor, i cili duhet balanconte këto pushtete. Sot mund të themi ne jemi pa gjykata, pa, domethënë pa gjykatë lartë funksionale, gjysor, pa gjykatë kushtetuese. Pa gjykatë kushtetuese dhe pa gjykatë lartë. Pa gjykatë kushtetuese që është balancuesi kryesor i pushteteve në Shqipëri dhe pa gjykatë lartë dhe po shndrohemi me shumë shpejtësi dhe pa gjykata të tjera, çka do të sjellë drejtësi të munguar ose minimumi drejtësi e vonuar. Dhe drejtësi e vonuar është parim, është drejtësi e munguar për qytetarët shqiptarë. Pra nëse në planin e përgjithshëm është kjo që po them unë, pra demokracia shqiptare, sot ne nuk kemi shtet demokratik, në planin pak më në vështrim më të ngushtë, nuk po krijohen institucionet e reformës. Po mirë, zoti Muçi, ju keni qenë pjesë e sistemit të drejtësisë para pak kohësh, dhe do më thënë tentua të bëheni pjesë edhe e kësaj drejtësisë së re. Për fat të keq, sot jeni si një vëzhgues nga largi gjithë kësaj situate. Duhet të thënë shumë fat të keq, mos nuk është një fat keqësi. Por derisa ai aspiron, derisa ai aspironi këtë gjë, domethënë nuk e arritë. Kam më shumë kështu. Në rregull. Nuk e është fat keq. Kush e ka penguar, domethënë që ne të kemi shtyllën e tretë të pushtetit dhe të kemi demokracinë, po themi, perfektën jo se ajo nuk arrihet, po të kemi një demokraci funksionale. Kush e ka penguar? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme. Ju që keni qenë në sistem, ata që do kërkojë një analizë politikën, që do kërkoj një analizë shumë të thellë, sepse ju e keni më thjesht se sa ne për ta kuptuar. Unë kam thjesht, unë kam thjesht për ta kuptuar, por unë mendoj që pushteti gjyqësor sado i çalët, sado i dobët të jetë, gjithmonë është pengesë për pushtetet e tjera. Gjithmonë i kontrollon pushtetet e tjera. Nuk ka ndonjë që kishim thoni ju ashtu i komentuar se ishte pastë funksionante. Po sepse nëse ne bëjmë një duhet të kemi parasysh gjykata kushtetuese deri në vitin 2018 jepte mesatarisht, unë nuk e di, por po themi 78 vendime. Një pjesë e mirë e cilave ishin vendime të gjykatës kushtetuese që kundërshtonin aktet e pushtetit ekzekutiv dhe pushtetit legislativ. Pra që anullonin vendimet e Këshillit të Ministrave, anullonin ligjet e parlamentit, pa bënin kontrollin e kushtetueshmërisë të gjithë veprimtarisë legislative dhe ekzekutivit. Për 2 vjetësh kjo mungon. Pra kjo
dhe unë, madje unë kam një, mendoj që nuk e di pse institucionet e rëndësishme të Europës, ku ne jemi antar, institucionet e Këshillit të Europës, të OSBE-s, të Bashkimit Evropian, nuk shqetësohen për të fakt. Pra si pranojnë një shtet, jemi një shtet antar e gjithë këtyre mekanizmeve Europian, dhe ne jemi pa pushtet gjyqësor prej 2 vjetësh. Do të thonë ç'të bëjnë ata? Ata po presin procesin që ne ta çojmë përpara. Unë ndjek me vëmendje, po sot jemi pa drejtësi fare. Nuk mund të pritet më, s'po kryejmë gjëra. Natyrisht unë e kuptoj që vetë reforma parashikoi mekanizma shumë të komplikuar, kritere shumë të komplikuara, shumë institucione. Zvarritje në kohë, të cilat na sillin institucionet ku jemi. Komisioni i Venecias theksoi qartë që gjithë institucionet që parashikojnë reformën për drejtësi, vunë më dyshje faktin ase ka kapacitete Shqipëria për t'i përballuar, kapacitete juristësh të përgatitur të afër për t'i përballuar gjithë institucionet dhe rezultoi që ne nuk kemi. Sigurisht se Venecia parashikoi, Komisioni i Venecias e parashikoi dhe tha shprehim institucionet shqiptare që ka shumë institucione të ndërlikuara, procedura pafund, ndërlikime pafund, verifikime pafund, që ne të kemi gjithë kushtetuese duhet që institucionet të punojnë non-stop. 24 orë, as institucion s'duhet të vazhdojmë tani në ti, pa krijuar gjykatë shtetëruese. Nëse ju i drejtojnë. Dhe nëse ne vazhdojmë me këtë ritëm, natyrisht mund të duhet, unë jam i sigurt që pavarësisht nxitjes dhe dëshirës që i bën që ministrionet e huaj dhe ambasadat amerikane në asnjë ndonjë. Historia do të vazhdojë zvaritet. Edhe mund të marri fund një ditë, por po duket që ka një interes minimal. Ju i drejtojnë një institucioneve ndërkomtare. Në qofë se institucione ndërkomtare do t'ju pyesnin ju sot, zoti Muçi, qëfar duhet të bëjmë ne që tani, do me thënë, t'i qojmë gjërat në vënd atje ku duhet? Qëfar duhet të bënin ato? Qëfar do të prisje ti në variantin më ideal të mundshëm? Cila do t'ishtë televizia e tyre që gjërat më në fund të shkoni në vëndin e duhur? Unë natyrisht nuk duhet, unë kam qenë për 4 vjetë dhe pjesë si ekspert në Këshillin e Evropës, në Komitetin e Këshillit të Evropës, dhe unë e kuptoj çfarë monitorimi i bëhet institucioneve shtetit shqiptar. Ka shumë, po marrë Këshillin e Evropës. Këshilli i Evropës ka disa komitete shumë të rëndësishme që monitoron gjithë zhvillimet e vendeve anëtare të tij. Dhe unë nuk e di sa i qetë mund të jetë institucioni Këshillit të Evropës që monitoron zhvillimin e demokracisë në Shqipëri, konstaton me 2 vjetësh mungesën e një prej shtyllave të pushtetit shtetëror në Shqipëri. Edhe nëse ata janë të shqetësuar, ne duhet të jemi më të shqetësuar se ata. Nuk është kjo. Jo, po unë nuk kam parë të shpreh dikun. Unë nuk kam parë, me thënë drejtën, përveç reagimeve spontane të, po nuk është ky thelbi. Thelbi problemi që ne duhet ta shohim te vetja, nuk duhet ta shohim te institucionet e Bashkimit Evropian. Ne duhet zgjidhen ta kërkojmë te vetja, jo te natyrisht partnerët shumë dëshamirës europian ose euroatlantik. Tek vetja ke parasysh kë institucionet. Të gjitha institucionet duhet për mua non-stop punojnë për të urgjent për ngritur gjyqat shtetëruese. Nuk mund të pretendohet që hetimi administrativ i një subjekti Parlament, të zgjatë. President... Jo, KED-ja. KED? Shiko, mekanizmi kryesor i krimit gjyqat shtetëruese, sepse edhe ndoshta perceptimi i publikut është pak jo në vlerësimin tim, jo i drejtë. Nuk është rol, nuk është aktori kryesor i zgjedhjes anëtare gjyqat shtetëruese, parlamenti dhe presidenti i Republikës. Dhe gjyqat e. Aty është krijuar aktori kryesor, aktori kryesor është Këshilli i Emërimit të Drejtësi. Nëse Këshilli i Emërimit të Drejtësi çon listën në parlament te presidenti ose i vjen lista nga gjykata e lartë, emërimet janë automatike. Presidenti ka parlamenti dhe presidenti kanë kohë shumë të shortuar, të limituar për të përcaktuar për zgjedhur anëtarin. E kanë një muaj kohë nga momenti që u shkon lista nga Këshilli i Emërimit të Drejtësi. Pse tani Këshilli i Emërimit të Drejtësi nuk po ose nuk ka arritur të kryejë gjithë ato veprime që flasim? Ka shumë faktor, por unë mendoj që të gjithë janë faktorë të eliminueshëm. Domethënë te këto faktore ka mungesë vullneti? Tani unë nuk kuptoj pse do zgjat hetimin administrativ 6 muaj një kandidati. 3 muaj, 5 muaj. Gjithë institucion në momentin që vjen për një ditë duhet të them përgjigje. Për 2 ditë duhet të them përgjigje. Do s'ka pse të zbarritet pafund. Pra, kjo pasaj më duket mua një veprim ashtu sikur se në periudhën që dhe unë isha kandidat, ankohej shkallë parë KPK-s, pastaj zgjaste në një vit shkallë dytë, pastaj në limite ankimoi vendimi. Mos janë për këto filtrat e mëdha për të mos kaluar asaj. Ka një filtr shumë të kujdesshëm që gjithë këto ndëlikimet e shumta që ka sjellë reforma ose mekanizmat e reformës janë për dy qëllime kryesore janë bërë. E para për ta vështirësuar maksimalisht ngjitjet e këtyre institucioneve dhe dyta për të kontrolluar çdo person. Pra për të pasur filtra pas filtri që as të gjenë një shkak dikush që mos kaloi. Më jep një opinion për spakun. Ka një vit që është krijuar. Nuk ka asnjë hetim për koncensionet mëdha, koncensionet që janë diskutuar edhe në diskursin publik edhe politik, që janë quajtur afera të mëdha korrupsioni. Në fakt ishte arsyeja pse spaku u krijua. Akoma nuk kemi një çështje të tillë, një dosje të tillë në spak. Kam punuar për 12 vjet e fundit karrierës time prokuror dhe prokuror krime të rënda dhe kam pas mundësi natyrisht të jetoj krime jo të natyrës korrupsion, por krime të shumta që kanë të bëjnë edhe me krime të shumë të rënda të organizatave kriminale të tjera, të bujshme të tjera. E kam të vështirë në fakt të jap një përgjigje të saktë pse nuk po
nuk po fillon të funksionojë në të mënyrë sikur se ishin janë ose janë ishin ose janë pritshmëritë e gjyqësorëve shqiptar SPAKU. Mund të ketë shumë arsye. Këto proceset e tjera të KD-s 6 muaj filtra apo SPAKU. Mund të ketë shumë arsye, por unë them që arsyeja primare që e ka temi ose shkaku kryesor që e ka vonuar të gjithë reformën drejtësi dhe gjithë funksionimin e mekanizmit gjyqësor në Shqipëri është një. Pra ajo arsye që nuk ka lejuar ngritjen e këtyre institucioneve të rëndësishme, gjykatës kushtetuese, gjykatës lartë, deri sa u ngritën institucionet e tjera, është ajo arsye përsëri që po e mban në situatë frenimi dhe këto institucionet institucionet e reja të SPAKU dhe... Domethënë, çfarë e pengon SPAKU të punoj tani? Arsye e përgjithshme, nuk do të hyj në detaje të tjera, nuk do të thuaj atmosfera. Ai vullnet që nuk ka lejuar për 2 vjet që ne të kemi gjyqësor nuk po lejon dhe SPAKU në funksion. Është çështje vullneti, e kuptova. Duhet të bëj një pyetje tjetër. Meqë ju keni qenë ish prokuror, e dini shumë mirë si vepron prokuroria kur nis një çështje për hetim kryesisht etj etj. Ka pasur një debat që vazhdon të jetë akoma shumë i nxehtë ditët e fundit, një akuzë nga kryetari i opozitës kundrejt qeverisë që kanë fshehur numrat e fataliteteve të Covidit. Dhe ata kanë kërkuar hetim të prokurorisë. E kanë kërkuar të dyja palët. Prokuroria nuk ka asnjë shenjë. A mund të nisë një hetim kryesisht në një situatë të tillë? Kjo është një çështje shumë delikate. Si për ata që akuzojnë, si për ata që akuzohen. A duhet ishte futur prokuroria në këtë histori? Kjo është një çështje shumë e ndjeshme, shumë e rëndësishme. E shohim ftohtë siç i shef një prokuror situatat. Është një çështje vërtet në këtë situatë që jemi, në situatë frike të përgjithshme të tensionit. Po që duhet adresuar. Situata absolutisht. Të gjithë duhet të jenë të vëmendshëm, të kujdesshëm, edhe institucionet gjatë vrimit drejtësisë tyre dhe unë vlerësoj që parimisht detajeve, parimisht prokuroria. Jo, jashtë kemi detaje, ja kjo është situata që pasur. Jo, se nuk ju, prokuroria parimisht njoftimi vrerë penale mund ta marrë nga media, nga çdo formë njoftimi. Pra në momentin që historia prokurorisë policie gjyqësore vjen ndjeni për fakte me natyrë penale, është detyruar që ushtrojë një penale. Të nisi një hetim kryesisht. Domethënë në një situatë të tillë as nuk e pengon kryesisht. Është detyruar që të nisë. Prokurorin që ta nisi. Është detyruar të nisi prokuroria. Në momentin që vjen ndjeni për fakte me natyrë penale, tani këto janë fakte shumë të rënda dhe edhe unë të gjithë kur i kemi ndjekur mediatikisht, janë fakte që unë vlerësoj që duhet kishte filluar një mekanizëm verifikimi. Natyrisht jo për zyrtin penal, por mund të ishte filluar një mekanizëm verifikimi i këtyre fakteve, mbledhje e dënave, mbledhje e dënave me qëllim për të verifikuar nëse këto fakte qëndrojnë ose jo, pastaj ka element me natyrë shpëdorimi ose element të paregusia administrative apo janë element që për, ose ka fakte që mund të kenë elementet e veprës penale. Por natyrisht, dhe kjo është diqetësi për, kjo është drejtësia, ky është funksioni i drejtësisë, që të jetë midis palëve, që të çojë opinionin publik, se vetmi rol që e vetmja që mund ta ushtrojë këtë rol është drejtësia në këtë rast. Natyrisht, palët politike, aktorët e tjerë mund të bëjnë debat, mund të zihemi tjetër, por prandaj drejtësia duhet të funksionojë. Funksionimi i drejtësisë bën që palët të mos kenë me argumenta qoftë kundër njëri tjetrit, qoftë kundër publikut. Ti themi gjërat ashtu siç janë, kur çdo gjë nga pikpamja ligjore e detyron prokurorin që të fillojë një hetim, qoftë edhe kryesisht në një rrethant të tillë. E vetmja gjë që mund ta pengojë është politika. Mendoni që politika bën presion mbi prokurorin sot? Ndoshta, unë s'kam ndërtim, po fakti që nuk vepron. Arsye deduksion logjik. Shiko, këtë gjë ky është deduksion që mund ta nxjerrë kushdo, sepse është tani unë s'mund të nuk kam se që unë të shprehem që ndikon kjo, duhet të kem... Keni eksperiencë në prokurorë, dhe mund të keni pasur situata që ka presione politike. Nuk ju garantoj që gjatë karirës time nuk ka pasur asë një rast të verë me ndëri. Asë një rast të verë. Edhe kërë që situata te i të ngarkuara politikisht, unë kam pasur raste, ma djetë politikisht, edhe me në ambientin pak më gjërë se ne, ku ka vajtur, edhe që kërë që në ditë Komisionit Europian, absolutisht nuk jam ndikuar nga konzervatë politike. Nuk jeni ndikuar ju, po presioni ka qënë? Presioni ka qënë? Po. Si bëhet presion? Si e bën politika presionin mbi një prokuror? Ma shpjegoj. Nuk është çështje si e bën presionin. Është kështu si legjendë. Të gjithë aktorët kanë dëshirë që prokuroria të veprojë duke menduar të veprojnë sipas asaj që ata dëshirojnë të veprojnë. Tjetër gjë kjo, po të paktën të veprojë. Ky është presion pozitiv në një farë mënyre. Pra ti je, misioni i prokurorisë duhet të jetë në presion tillë pozitiv. Pra në presion nga aktorët shoqëror, nga shoqatat dhe individët, nga partitë politike, nga gjithkush ka interes që të gjitha ato rrethanat faktet të sqarohen në Shqipëri. Në këtë situatë prokuroria kam përshtypjen është pak si më e çliruar zoti Muçi se nuk e jep ajo vendimin nëse dikush është i fajshëm apo i pafajshëm, por ka të drejtën e saj të bëj punën. Po prokuroria mbledh faktet. E kuptoj, mbledh faktet, po minimalisht duhet të, domethënë nuk ka ndonjë kompleks. Nëse përcakton nëse fakti është ose over penale, roli i saj është shumë i rëndësishëm. Si i bën politika presionet mbi prokurorët?
Nuk kam bërë një impresion ti. Nuk keni marrë asnjë impresion. Vërtet nuk kam. Po me çka keni dëgjuar nga kolegët tuaj? Çfarë bën? Dërgon mesazhe, e bën telefonata, fut miq, domethënë biseda tavolinash, kjo është për kuriozitet. Ne jemi në ambient të ngushtë, shoqëroj miqësor, gjenden mekanizmat, gjenden mënyrat. Nëse ti vetë si prokuror ose si gjyqtar e dëshiron, e pranon. Ose po nga kin... kuptoj politika që ti nuk e dëshiron dhe e pranon. Domethënë kjo bëhet kuptohet. Është një, kuptohet. Është një fillim ata ju njohin mirë domethënë. Fare lehtë domethënë, kuptohet fare lehtë se kush e pranon, kush e dëshiron, kush e ndjek atë lloj dëshire dhe kush është korrekt në punën e vet. Ka vendimarrje, ka procese që gjithë secili identifikohet në mënyrën e veprimit. Një prokuror me një karrierë disa vjeçare, 5, 10-15 vjeçare, identifikohet në mënyrën e sjelljes së veprimit, sa indikuar është e tjera. Kjo që kolegët rrethi flasin për të, nëse është tip që ndikohet apo nuk ndikohet e tjera e tjera. Ku është e veten në sistemin e drejtësisë, në gjithë këtë rrugë që është në fillime akoma, domethënë të kësaj drejtësisë së re. Jo, unë ju thashë që në fillim domethënë tani ndjek edhe lajmet natyrisht që kanë të bëjnë jo me mua direkt se s'kan të bëjnë, por vakancën time, për shembull unë kërkoj gjykatë Strasburgu që pezullonte plotësimin e vakancës, se vakanca është individuale dhe në vlerësimin tim unë jam shkarkuar në shkrimet e hapur me kushtetutën dhe me gjithë kuadrin ligjor që rregullon. Prisni një përgjigje? Gjykata kushtetuese më ktheu, më falni, gjykata e Strasburgut më ktheu përgjigje që nuk masa ime provizore, kërkesa ime masë provizore për të pezulluar plotësimin e vakancës, nuk hyn në ato kërkesa që janë të urgjente për gjykatën e Strasburgut. Pa do shqyrtohet. Çfarë do të marrë kohë? Po shqyrton, do kjo kërkesë do shqyrtohet bashkë me kërkesën mundimtare. Kështu që e tash këtë në kontekstin që un tani jam një jurist, jam kthyer pas 21 viti shërbim që kam bërë shtetit në pozicionin që kam qenë, me shumë pasion, me shumë përkushtim kam shërbim, jam jurist, kam licencë avokatis, jam mësim, jam pedagog në universitet privat. Dhe kjo është jeta vazhdon. Po vëzhgoni si po shkon sistemi. Në qoftë se gjykata e Strasburgut do t'ju japi juve të drejtë, po do ketë kaluar shumë kohë. Çfarë do të bëni me atë të drejtë? Shiko, kjo është një pyetje që kërkon edhe kjo kërkon shpjegim, sqarim, sepse është një çështje shumë e rëndësishme, nuk është çështje individuale e imi e besnikut ose edhe disa dhjetra ose 100 kolegë që jemi, 100 ca kolegë që jemi bërë ne, që ne vlerësojmë që jemi shkakuar në mënyrë shumë të padrejtë, sigurisht se tha ish bashkim ambasadori i Bashkimit Evropian Sorega nga kjo aventurë unike se unë kshu e quaj. Unë nuk mund të gjej emërtim identifikim më të mirë reform se sa aventurë unike që vetë Sorega e tha aventurë unike. Ne kemi një eksperiencë se ka pasur. Unë jam shkarkuar, është aventurë i veprimi pa menduar, unike i pahasur kudo. Një model i pa aplikuar në vende të tjera. Është unë sot kur e shoh nga pak më lart, pak më ftohtë, jam sinqert, kam kaluar emocionet që në sistem, them është nuk e di si mund ta kemi pranuar si shoqëri një reformë të tillë. Si mund ta pranojmë që të cënojmë pushtetin gjyqësor në parimin bazë të funksionimit të tij, që ka 1000 vjet që funksionon. Gjyqtari është i patundshëm në funksion e vet. Momentin që ti e cënon patundshmërinë e gjyqtarit ke cënuar në thelb sistemin e drejtësisë. Po, flasim për një shoqëri e cila kishte humbur besimin tek drejtësia. Nuk kushta që kishte humbur. Perceptimin në të gjitha raportet ishte perceptimi që u krijuar shoqërisë. Drejtësia zbarritet jo, etj. Nëse ju merrni raportet edhe para vitit 2015, nuk ishte drejtësia në plan që printe nga këto raporte. Kishte institucione tjera realisht. Por kjo është një situatë që kalohet tani dhe nuk duhet të analizojmë, por pra është dhe duke nisur ky fakt që drejtësia është cënuar në parimin bazë funksionimit saj, unë them që do të duhen shumë kohë për të kthyer drejtësia, për të kthyer në gjendjen që ishte. Nuk i keni humbur të gjitha. Jo, unë nuk kam plotësisht shpresë. Shqiptarët janë një popull shumë vital, ka shumë vajza dhe djemtë rinj që aspirojnë, do aplikojnë, nuk do lënë sistemin të në këtë gjendje agonie të vazhdoi gjatë. Do gjinën, ne kemi energji. Shqiptarët kanë energji për ta rikuperuar gjithë dëm të madh të jashtëzakonshëm që u shkaktua demokracisë shqiptare duke shkatërruar plotësisht sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Për në vlerësimin tim, pavarësisht se natyrisht unë dal dot nga emocioni personal se. Por unë vlerësoj që të të bëj dhe një pyetje të fundit. Sa përgjegjësi kishin ata që ishin pjesë e sistemit drejtësisë në shkatërimin e tij? Pa diskutim që një pjesë e mirë e përgjegjësisë është ka qenë aktorëve të brendshëm në sistem drejtësisë. Ne njihnim shumë njëri tjetrin. Ne e njihnim se cili ishte ky gjyqtar, ky prokuror, por përzierja në mënyrë të drejtpërdrejtë e politikës në gjithë mekanizmat e funksionimit drejtësisë e bëri që sistemi
erdi në atë gjendje, po natyrisht ndruaj se është duke shkuar më keq. Të shpresojmë që do të shkojë më mirë, me siguri do të kemi mundësi për të takuar edhe herë tjetër në radar. Isha pak shumë negativist. Jo, do me dhënë që ndrimi juaj është juaj. Të falenderoj shumë që ishe me mua në radar.